E dini shumë mirë me ç'ndodhi me salmonelën. Të mishin e pulave që hyri në Ashtu. Imagjino, dhe sot e kësaj dite nuk kemi asnjë të akuzuar për salmonelën që hyri. Kemi asnjë të akuzuar sot e kësaj dite. Asnjë të akuzuar. Sepse është socialist, është deputet. Tash ku vjen deputetët? A e more vesh? A e more vesh? Salmonella, salmonella, edhe një minutë, le edhe një minutë, edhe një minutë. Salmonella, nga salmonella u smur dhe Edi Rama. Pikërisht. Në spital, prit, prit. Prit. Prit tani. Prit. Ju lutem. Ju lutem. Jo, është e vërtet. Prisni. Shkoi në spital dhe tani u i turpruar nga mjekët, u thot mjekëve, e kam nga breshka, se marr dy breshka në shtëpi për arsye tjera, shëndetësore i marr. Okej. E kam nga breshka, e kish nga salmonelat e Vullnetit, Vullnet Sins. Po, ajo dihet se kush i tregtoi ato. Kush e ka atë, si quhet ai dyqanit e Lefterit? Hipermarket, ama. Big Market, po. Ato i shitën. Po si Vullnetin e ka ashtu ai, e ka sponsorizues.